Cherry on Top. Është sërish e premte, jemi sërish bashk. Unë po ule me njëherë, me që se kemi filluar tani të ndihemi tamam në shtëpinë tonë. Është java e tretë që jemi bashk në Cherry on Top. Sigurisht në dy javët e para kemi patur shumë miq në këtë studio, të cilët patjetër kanë zgjedhur që të flasin sinqerisht edhe të rrëfejnë detaje nga jeta e tyre apo edhe të ndajnë opinionet e tyre. Gjë që ka bërë pastaj që fjalët e tyre të qarkullojnë në çdo rrjet social të mundshëm. Dhe duam apo nuk duam ne, këto vitet e fundit jeta jonë është e lidhur ngushtë me rrjetet sociale. Unë për shembull e kam pjesë të rutinës time. Sapo zgjohem në mëngjes, patjetër marr telefonin në dorë, bëj atë kontrollin tim në çdo portal të mundshëm për t'u informuar për të gjitha lajmet që ndodhin, qoftë në Shqipëri apo qoftë edhe në botë. Por ajo që më bën më shumë përshtypje është se lajmet e showbizit janë ato që kanë interes më të madh, janë ato që gjenerojnë klikime më të mëdha, edhe pavarësisht se lexojmë për lajme shumë të rëndësishme që ndoshta kanë ndikim direkt në jetën tonë. Në fakt nuk ndodh kështu. Tek lajmet e showbizit janë më aktiv se kur komentuesit, i cili duat t'japin opinionin e tyre për personazhet publik, duan të komentojnë çdo lëvizje të tyre. Kjo është vetëm pjesa e dukshme e rrjeteve sociale, që po të hym në çdo lloj rrjeti social mund të shohim shumë mirë të gjithë komentuesit që komentojnë çdo gjë, por pak dim se si këta personazhe publik e përjetojnë të gjithë këtë trysninë e komenteve apo të gjithë kësaj vëmendjes së publikut që duan të thonë të gjithë mendimin e tyre. E para që do të vi në këtë studio është një vajzë që në fakt i ka bër lëmsh me TikTok, me Instagram, po ka bër lëmsh edhe vetë shtëpinë Big Brother. Do të jetonte me ne për të thënë të gjitha të vërtetat e saj, Sara Jordani. Sara, mirë se erdhe. Oh, Sara, do të ulesh. Asa bukur. Faleminderit, faleminderit. Sara, po flisja që në hyrje në fakt për këtë lidhjen tonë që kemi të gjithë me rrjetet sociale që është e pashmangshme në ditët që jetojmë. Po ti këto kohë të fundit ke qenë shumë e komentuar në rrjet. Si e ke përjetuar ti të gjithë të vëmendjen e menjëhershme mediatike? Shiko, unë u futa në një format të cilin e dija shumë mirë se çfarë popularitetit e jepte. Sigurisht nuk e kam pritur deri në këtë mas, por është gënjeshtë nëse them që nuk i kisha marrë parasysh. Më bë përshtypje fakti që ti në këtë periudhë nuk e dhën shumë intervista, po ama të shoh në çdo portal të mundshëm. Çdo reagim i jotin në rrjetet sociale bëhet direkt lajm. Çfarë ndodh me ty? Nuk e di. Nuk e di vërtet. Një ndër postimet e para që un kam parë pasi kam dalë nga shtëpia ka qenë një person i cili punonte tek Google Analytics, nëse nuk gabohem, si kishte emrin si institucion, i cili kishte shpërndarë disa informacione mbi kërkuesit apo Google-uesit shqiptar, dhe emri i Bartit dhe imi ishte dy emrat ose më saktë dy fjalët më të kërkuara në Google për shqiptarët. Ka shumë interes. Edhe aty e kuptova që okay, pas ka interes më shumë se që prisja. Po gjithka po, nuk prisja që çdo reagimi imi të bëhej lajm, absolutisht jo. Nuk e prisje këtë se duket ndonjëherë sikur je kaq e dhën pas reagimeve për çdo lloj gjëje që ndodh, sa edhe ne të tjerët kemi ato pikpyetjet pastaj. Ore, kjo Sara, kësaj Sarës ja japim vëmendjen të tjerët apo e merr vet vëmendjen, e kërkon vet? Ajo që un bëj është që momentin që un shoh diçka e cila nuk ka lidhje me realitetin tim ose realisht më vret, sidomos kohët e fundit keq kuptimet që kam pasur lidhje më së shumti me familjen, aty më është dashur të bëj një kundërshtim të gjës, apo të marr një titull edhe ta kundërshtoj, sepse realisht nuk mund të flesh rehat kur disha atje jashtë është në mas një keq kuptim i cili ty të vret, ose nuk të lëtë fleshur rrat në darkë. Po, edhe për këto gjërat e tjera ti ke patur reagime, ti ke patur reagime kundër produksionit, ti ke patur reagime kundër opinionistëve, ti ke patur reagime kundër banorve apo ish banorve të Big Brother, ti okay. I kundër përgjigjesh të gjithve. Jo, absolutisht të gjithve. Shiko, aq mlef sa kam hasur jashtë, i pa drejt apo jo, në rast se do isha marrë me çdo njeri që do kishte shkruar, ose çdo njeri që ka dalë me një deklaratë publike më beso, akoma do isha duke shkruar tani. Por kam kundërshtuar vetëm ato që mua më janë dukur të nevojshme. Ndo një gjë të madhe kundër produksionit, nuk është se kam thënë, përveç asaj që deklarova edhe natën e prajmit, që ata shledionit, që unë realisht kisha kërkuar që të dilja që të hënën, por nuk më kthye një përgjigje dhe nuk më respektua dëshira ime, por u ndola gjatë primit të martën.
Por unë këtë e thash gjatë primit. Po nuk e di se vetëm ajo për cilën dola kundër. Se po prisej një përgjigje nga produksioni në atë moment. Nuk është se prita një përgjigje. Unë në fakt jam futur në dhomën e rrëfimit dhe kam kërkuar mbas konfliktit të dal. Fjalët e mia kanë qenë unë e parashikoj një gjyq publik dhe nuk jam gati emocionalisht ta përballoj këtë gjë. Ti i kthesh kundër edhe publikut. Pra ti mund t'i kthehesh me reagimet e tua edhe komentuesve në rrjetet sociale. Më ka bërë përshtypje komenti që ti ke kthyer në rrjetet e tua sociale për një koment që të krahasonin me Kiara Titon. Mm-hmm. Dhe zgjodet ti kundër përgjigjesh, duket sikur sulmi ti përgjigjesh më një herë me sulm. Duke përfshirë edhe njerëz të tjerë më një herë, pavarësisht se ai emër ishte i përfshirë nga komentuesi, po ti kundër përgjigjesh më një herë në emër të një personi tjetër. Okej, drejt kjo. Dgjoj, ti është po tjetër për dëshirën time un vetë si person, jo vetëm unë mendoj se të gjithë ne asnjëri nuk ka qejf ta krahasojnë me asnjë. Komenti ishte diçka e tillë. Nëse je shtatzan, të vdek të fëmia që ke në bark, sepse ti je përpjekur të ngele shtatzan për t'i ngjarë asaj. Dhe shumë të tjera. Një koment shumë i rëndë, vërtet. Dhe shumë të tjera. Në media nuk është nxjerr komenti më sipër, është nxjerr vetëm komenti im. Një moment që mua më kanë ardhur këtu, sepse edhe unë njëri jam, dhe si që thash, akoma nuk isha e ndërgjeshme për faktin që çdo gjë që unë shkruaja do bëj lajm. Mund kisha qenë nga dita 1 që kisha dalë nga shtëpia që merrja mallkime dhe fjalitë të tjera. Po çdo të kundër përgjigjeshe me emrin e Kiarës. Po se vetëm për atë po krahasoj, nuk është se kisha më shumë në të gjithë komentin. Të vdekë fëmia që ke në bark në rast se je shtatzan. Sepse po e bën, sepse do t'i ngjash asaj. Asnjë grua nuk duhet t'ia thoj një gruaje tjetër atë. Asnjë nga ne, edhe nëse do t'i ngjaj dikujt, nuk është aq idiote sa që të përpiqet të ngelet shtatzan për t'i ngjarë dikujt tjetër. Kjo është një frazë patjetër shumë e keqe, shumë e rëndë, po un kam ato dyshimet e mia pse ty të preku kaq shumë kjo frazë. Okay. Shiko t'ja bëj një provokim njërë Sarës? Me jo, mos më bëj. Sara gëzuar me Martinin në dorë. Do bëjt një gëzuar? Bora, jë shumë i keqe, Bora. Jë shumë e bukur, po jë shumë i keqe. Jo, nuk mundet. Nuk mundet. Sara. Si me ndonë ti? Unë i kam qatë vëshimet mijat, po... Do flasim, se jemi gjatë si të donit, jo, si të donit, jo. I kam të dyshime, i kam. Okej. Të kthehemi pak të këtë diskutimin që po bënim, Sara. Të kthehemi pak atje. Ka patur në një nga këto deklaratat e tuaj që ti vërtet i e penduar pasi e ke bërë që ke thënë, ndoshta unë nxitova, mbase nuk duhet ta kisha bërë fare, kur je qetësuar? Vetëm pasi është keq përdorur nga mediat. Por... Unë vazhdoj kokëfort, t'i gjëndroj thuaj se qëto gjëje që ka dalë nga goja ime, sepse jam e drejtë, ndonjëherë e di që jam pak pataktë, por kjo nuk do të thotë që nuk po them atë që realisht është. Gjithsesi, Kiarës sot, mendon që mund t'i kërkosh një falje vetëm që e përfshive në këtë gjë, në këtë reagim të ndin që ndoshta nuk do i përfshive farja. Unë mendoj që... Ke lëmë gjithanën emocionale të ndin, diçka e tjetër. Kiara, meriton, po themi në të kushtet që është, mund t'i kërthehi ky komentje? Jo, mendoj që ndjes duhet, në fakt ndjes meriton çdo njeri nëse do ishte në vendin e saj, jo vetëm në... Nuk e di. A di një pse, sepse nuk është diçka e iniciuar nga unë. Nëse do ishte diçka e iniciuar nga unë, absolutisht do isha shumë e prekur e tjerë, por unë nuk kam asgjë personale, nuk e mendoj fare edhe ndonjëherë ato krahasimet janë dukur pa sens, por mendoj që ndjes për atë koment do meritonte çdo grua që ishte në vendin e Kiarës. Okej, dhe deklaratat e tua nuk kanë fund. Menjëherë pas daljes tënde nga Big Brother, ende pa dalë Bardhi, ti u përballe me gjithë të trysninë e komenteve etj, po bën bujt të madhe deklaratat e tua në rrjetet sociale me menaxherin e Bardhit. Mm-hmm. Pse ishin ato deklarata aq të forta, edhe pse ishin pikërisht në atë kohë? Unë nuk e njihja fare Jetmirin. Momentin që kam dalë, kam parë që Jetmiri gjatë kohës që unë isha në një garë, çka mua më duket shumë e padrejtë, që ndërkohë që një person është në një garë, ti vazhdimisht të postosh për atë person, ndërkohë që unë nuk të shoh nga atje ku jam, nuk të njoh, as ti nuk më njeh.
Dhe përveç kësaj, ka dalë dhe në prej emisione, ka dhënë fjallën e ti, sigurisht unë nuk isha vajza me mirë në botë, e tjerë, tjerë, dhe pse nuk me njithë, unë nuk isha vajza me mirë në botë, për shkak të asaj që unë thash në studio. Kishe shumë gjëra për të në atë periudhë, edhe në atë që the në prime. Sigurisht. Gjë së cilës unë nuk i shkova asë njëherë në fund dhe nuk do t'i shkoja asë njëherë në fund. Sot i nuk e asë një lojë mardhënje me Jetmirin? Jo, nuk kam asë një lojë mardhënje dhe nuk besu se do kemi në njëherë në mardhënje përveç respektit që ai ka investuar tek partneri im, atyre kur bardhi s'ka pasur asgjë dhe realisht e ka ngritur një pik aty ku arriti bëhe ka që një orë për publikon dhe në fund ditës të fiton të dashurinë e tyre. Sepse pavarësisht talentit sigurisht duhet një dorë e cila të ndihmon dhe të nxjerr në pa, por përveç respektit të bardhit nuk kam asnjë marrëdhënie me të. Brenda shtëpisë së Big Brother ti zgjodhet ti ishe sa më e sinqert për treguar eksperiencat e tua edhe ato që ndoshta për publikun shqiptar mund të ishin pak të vështira për t'u pranuar. Shumë e kuptueshme për sa kohë bëhesh pjesë e një shtëpie të tillë që është e survejuar me kamera 24 orë, ka vëmendjen e gjithë shqiptarëve, patjetër synimi është për të marrë atë çmimin e madh dhe secili prej konkurrentëve brenda do luajë me çfarë ka në dorë vetëm për të arritur atë qëllimin e madh. Por ajo që bënte përshtypje është që në momentin që dole nga shtëpia e Big Brother, menjëherë në intervistën e parë dhe deklarata shumë të forta për fëmirin tënde. Pra duke si kur vinte në një moment pas eksperiencës tënde në Big Brother, nuk kisha më për çfarë të luftoja apo për çfarë të synoja në këtë mes. Sigurisht që ka qenë thjesht një rrëfim i fëmirisë që kam kaluar, por me sa pash u kthye bumerang, sepse në vend që njerëzit kuptonin pak më shumë nga reagimet e mia, afërsia ime e më shumë me gjinin maskullore sesa femërore, sepse të gjithë thoshin pse rriti më shumë me çunat aty brenda, kur un jam rritur në një shtëpi me burra, nuk kam ç'të bëj. Më falni. Të gjithë historinë tënde. Un mendoj që një pjesë e publikut shqiptar të ta kuptoj pas disa vitesh se çfarë kam bërë realisht. Po u komentua gjërsisht edhe pas deklaratës tënde, un kam parë në rrjetet sociale një nga përballjet më të forta mes teje edhe mes babait tënd të ndjer. Nëse do ta dije që e gjithë historia do të shkonte kështu edhe ai më pas do të jepte një intervistë tjetër diku tjetër në një portal, ti do ta bëje gjithsesi këtë rrëfim tëndin? Sigurisht, a di pse? Sepse unë asnjë moment në atë intervistë nuk them dua të bëj vetëm një parantezë. Unë mendoj që titulli baba duhet merituar në jetë. Dhe janë shumë burra shqiptarë atje jashtë, pavarësisht mundësive që kanë apo nuk kanë, janë prezent në jetën e fëmijëve të tyre. Unë gjatë diskutimit do t'i referohem vetëm në emër, sepse mendoj që titullin, zot na fal, nuk e kam merituar kurrë. Arturi për mua ka qenë thjesht si çdo person tjetër i largët, sepse 27 vjet nuk ka qenë pranë meje as edhe një ditë. Dhe publiku kërkonte që unë ti drejtohesha atij me një respekt dhe me superlativa. Si mund ti drejtohesh me superlativa një personi që kur kam qenë fëmijë ma kanë nxi, po nuk e mbaj mend këtë gjë, sepse kam qenë shumë e vogël, mbaj mend vetëm çfarë më kanë thënë punonjës të institucioneve apo gjyshit e mi. Si e komenton faktin që ai menjëherë doli me kundër deklaratë për gjitha gjërat që ai nuk doli me kundër deklaratë për mamën tënde. Ai nuk doli me kundër deklaratë. Unë mendoj se ai nuk bëri asgjë tjetër përveç se ti vërtetonte publikun shqiptar atë që unë rrëfeva. Një baba do kishte hapur telefonin kur unë e kam kontaktuar. E ke kontaktuar përpara asaj intervistë? Sigurisht, nuk e ka hapur telefonin. Një baba nuk do ziste të dilte në një portal për të bërë kontaktin e tij të parë në jetë me mua. Unë kam mësuar çfarë zëri ka i mat nga ajo intervistë. Po pse mendon se e bëri ai këtë intervistë? Është shumë e rëndë nëse unë e them pse. Ai sot nuk është këtu as për ta kundërshtuar dhe unë do ta kursej këtë në respekt të emrit të tij. Por asnjë baba tjetër shqiptar nuk do të kishte bërë i detyruar jo, për ta bërë këtë apo jo, ka qenë zgjedhja e tij për jo, ta bërë këtë. Dhe Arturi nuk ka dhënë asnjë kundër përgjigje, ai nuk rrëfeu një histori të kundërt, ai nuk dha një fakt, ai nuk dha një provë, ai vetëm ofendoi mua dhe nënën time. Edhe duket e gjithë kjo histori në fakt si një serial që vazhdonte, që nga intervista jote e parë, më pas reagimi i tij, më pas deklaratat e tua e gjithçka tjetër dhe duke sikur vazhdonte më pas me lajmin e hidhur që ai kishte ndruar jetën. Edhe për mua është pak e vështirë që ta bëjmë këtë intervistë bashkë edhe të të pyes për të, por kam përshtypjen se edhe mund ta ndash me ne, të paktën për të na treguar se si e morë vesh këtë lajm, e morë vesh nga familjar apo nga portalet, sepse ishte një lajm që qarkulloi gjerësisht në rrjetet sociale. Kështu u informove?
Jo, unë kam qënë duke, kam qënë një zyrë në atë moment dhe jashtë më priste Barti. Dhe momentin që kam dalë me dokumentat në dorë, Barti më merë dhe më thotë, hajde futemi pak në makinë se duat të tregoj diçka. Futemi në makinë dhe një ndër autorët e Big Brother, që sigurisht ja kanë quar persona tjerë se ndihej. Dua që të bësh e forta, sepse ka ndodhur diçka që nuk është e mirë, po e disa që do e përballosh. Dhe vetëm a ktheu telefonin dhe ishte lajmërimi i vdekjes. S'kam folur një 8 orë. Po ishte ndjesi shumë të përzjera në fakt, sepse unë e kam bërë publike këtë gjë, që unë nga shtatori 2023-it, deri në 15 mars 2024 jam përpjekur non-stop të kontaktoj me të, dhe ai nuk ma ka hapur telefonin asnjëherë. Dhe unë mendoj dhe shpresoj të dali, nëse ka një mesazh që del nga goja ime dhe është i mirë dhe njerëzit mos e shtrëmbrojnë, është vetëm një. Prindër, edhe nëse fajin e ka fëmia, dhe nëse fajin e keni ju, jeta është shumë e shkurtër. Hapja një telefonin, se asnjëherë nuk i dihet çfarë ka për t'ju thënë, se fëmia deri momentin e fundit prit që prindi mos t'jetë ashtu, siç e ka dëgjuar apo siç i ka marrë rrëfimet gjatë gjithë jetës. Sepse unë kam bërë timen për të dëgjuar versionin e tij apo për të dëgjuar fjalën e tij. Ka qenë zgjedhje e tij që ai të mos më japi as këtë kënaqësi dhe as këtë lehtësim të shpirtit. Unë kam akoma thirrjet të numrit e tij akoma në telefon. Dhe kjo është fakt, që ai telefonin tim nuk e ka hapur kurrë. Nëse ka diçka që mua më ka ngelur peng, sigurisht është kjo. Shiko, në fund fare është mesazh i bukur i gjithë ty që jetë sa mund të ketë edhe njërën se tjerë që gjonde në situatat të tila, probleme nga më të ndryshme të janë përballur familjet shqiptare dhe ajo që të në fakt ishte shumë e bukur që në çdo kohë mund të ketë mundësi për të rikuperuar gjërat edhe për të rigjetur njëri tjetër në një formë ose në një tjetër. Ndoshta unë nuk do e mbaja në jetën time në përditshmëri, sepse unë e kam shumë të rëndësishme sa ti ke investuar në jetën e tjetrit. Sepse ti nuk mund bësh pjesë e jetës time dhe përditshmërisë time 100% në rast se ti nuk ke investuar sikur 100 lekë të vjetra për rritjen, edukimin apo shëndetin tim. Ka qenë vetëm mami im aty gjithkohës. Por ama me kënaqësi do isha ulur me të flisja, ta dëgjoja, të pinim një kafe, të hanim një drek, nuk e di se çfarë do që të ishte. Pavarësisht të gjithave, gjithsesi në fund zgjodhe që ti ishe prezente në ceremoninë mortore apo? Okay, unë do t'rregohem shumë e sinqertë edhe për këtë. Unë nuk kam mundur dot që të jem në ceremoninë mortore, po kam shkuar edhe vetëm ditën tjetër. Kjo se për shkak edhe të lajmit të disa ditëve më parë që unë akoma nuk e kisha procesuar. Ishte goxha periudhë e vështirë, edhe tjetra ishte sepse jo, më lini ta mbaroj. Shumë e rëndë përballja me ti nuk e takuar akoma babain tënd, por përballja me gjithë familjarët dhe fisin e tij në atë lloj situate. Ishte shumë e rëndë. Unë shkova vetëm për respektin e faktit që ai është baba im ditën tjetër, vetëm për t'i thënë ato gjëra që se thash dot. Duket sikur vetëm pyesim edhe gjatë gjithë kohës ti je shumë e gatshme për treguar për vërtetën tënde, po në fakt ti vetë si ndihesh, psikologjikisht, emocionalisht, me të gjitha këto që të ka ndodhur? Unë jam shumë e fort, dhe jam rritur nga një grua shumë e fort, nga dy gra shumë të forta në fakt, nga nëna edhe nga tezja ime, nënës time madje i kanë vënë në kurrizë edhe ca epitetet të tjera, edhe kanë shpjeguar edhe historisht ajo mua më ka lënë, ka krijuar një familje tjetër, e çfarë nuk është thënë për atë të shkretën. Gjë që nuk janë fare të vërteta, ajo ka qenë pranë me gjithë jetën dhe madje ka qenë financiarisht mbështetje shumë e fortë, edhe sot e kësaj dite, sepse nëna ime e ka nisur nga zero dhe sot është një grua shumë e suksesshme. Ja.
Janë disa foto që ne i kemi të tuat me nënën tënde në periudha të ndryshme të jetës tënde, tamam si për të parë edhe një herë të gjithë jetën tënde me prezencën e saj. Nëna ime thjesht është larguar në emigrim me dalën e mi kur ka qenë shumë e re, ndetë unë kam qenë akoma shumë e vogël, e pa vedishme që nëna në fakt është duke u larguar për në emigracion. Ndoshta njerëzit e këtë e kanë kuptuar se kur është larguar dhe më ka braktisur. Por ajo mua më ka siguruar një jetë të mrekullueshme, aq sa unë jam futur në Big Brother për të fituar çmimin për dikë tjetër, jo për veten time. E ke thënë këtë. Kështu që mua nuk më ka munguar kurr asgjë. Nëse madje unë kam qenë një fëmijë shumë i leqar, brida nëpër shtëpi dhe thoja, sikur të kisha një pishin të vogël që të larta, se e dija që mami në fund të javës ose mbas disa ditësh do ma sillte ose do ma realizonte dëshirën. Nuk e di si ndihem bora. Janë shumë emocione vërtet, dhe është periudhë shumë ngarkuar e jotja. Patjetër që ke patur momente shumë të vështira, por ke patur dhe momente të bukura. Në mes të gjithë kësaj rrëmuje dhe vështirësie të gjesh dashurinë, nuk është pak, se në fund fare është forca më e madhe. Unë di që ju jeni të pandar me njëri tjetrin që pas daljes së Big Brother dhe ashtu do ndodhi për nominimin. Ku janë? Ku janë? Se nuk e di, sepse sot unë atë djalin e mbaj lajë shpirtit. Janë aq të pandar me njëri tjetrin sa edhe sot në çerion ton Sara nuk është vetëm, por do të jetë edhe me Bardin. Ku është Bardi? Hey beba butakum. Vjen kaçi takum grizoni. E ka një are edhe tensionin. Hajde bër një një tjetër në betumi. Që na dë kur më slargumi. Edhe nëse një së dasumi. Hajde bër një një tjetër në betumi. Që na dë kur më slargumi. Edhe nëse një së dasumi. Vjen ka që takum grizoni. Ty takum qërë zamë, s'kum qërë gjirë logari. Ta shti shati kum gjujtë dhe nurin takum shi. Ama kujtimet, për qafimet, e premtimet, alo këtu i ki. Alo këtu i ki, po e në samër këni ki. Kër kush nuk u perfekt, asë në nuk jo me di. Ama kujtimet, për qafimet, e premtimet, alo këtu i ki. Alo menoj me nëjë tjetër aje. E nëse s'je kalzo me lumë të raje. E di që s'je po i po t'marve që ku je. Apo tre zamra kur po tiri, tiri, tiri. Kur që së bo pa hiri, hiri. Apo tre zamra kur po tiri. Kur gjo me ty së bo pa hiri. Hajde bër një një tjetër në betumi. Që me du kur më slargumi. Edhe në siri së dasumi. Vjen ka që da kum grizuni. Hajde bër një një tjetër në betumi. Që me du kur më slargumi. Beb të du me truj dheri sa shkojm të vori. Fjale e më kovesh ma shumë se betimin i doktori. Ka një herë t'un friksu ma shumë se horori. E di për këtë tragedi une jo ma autori. Këto s'kina që i këmbus jam këm planifikume. Për ata që kanë shti dëshire realizume. Me ty e gjithë që sim po du mu largu bishurme. Veç ka zumë sa ma shpejt se jo m'ka du me lubre. Apo tre zamra kur po tiri, tiri, tiri. Kur që së bo pa hiri, hiri. Apo tre zamra kur po tiri. Kur gjo me ty së bo pa hiri. Hajde bër një një tjetër në betumi. Që me du kur më slagumi. Edhe në siri së dasumi. Vjen ke që takum grizuni. Hajde bër një një tjetër në betumi. Që me du kur më slagumi. Edhe në siri së dasumi. Vjen ke që takum grizuni. Cherry on top, dhe ashtu si të dini tani në studio me mua është Sara pa tjetër, por është bashkë me Bardin të herë. Përshëndetje. Bardi, mirë se erdhe. Çdeshe, çdeshe. Mirë se u gjeta, faleminderit. Kjo është dalja juaj e parë në një intervistë, të dy bashkë. Kështu ulur në koltuk, po, vetëm në radio kemi shënjë një herë. Kemi pas një në radio. Kështu ulur të relatuar të zbukuruar në koltuk është hera e parë. Hera e parë.
E më tregoni pak si po e përjetoni këtë historinë tuaj, se unë këtu ju shoh nga jashtë, ja, dy zonjë ja, të dashuruar, të pandar nga njëri tjetri. Ha, Mistara. Po shoh vetëm parën tani. Jena mirë, jena në Tiranë, po jetojmë në Tiranë. Po rrina këtu, maqet. Kështu e keni vendosur? Ma shumë, po, këtë periudhë ma shumë e kena kalu me familjarët, me tregu drejt. Familjarët e kujt? Edhe të mit, edhe të corës. Të mit, dim të qikë më shumë. Kena kalu, ka corës ma shumë se ma ofër. Ku qova ma ofër për këtuit. E, po, më tregu pak më shumë, se ti po thua, me një herë që jemi shumë mirë, etjere, etjere, po, e gjithë kjo mardënja juaj në fakt ka kaluar shumë peripecira, ka qënë shumë e vështirë si mardënja, po jo? Po, po, faktikisht prej si jena dol, po, jena përboll me shumë lojme për tale komentus, po, kena rrit dhe i diku me stabilizu jetë, më marrë me jetën tonë, na vetë, jo njerës tjerë, kështu që ndjekësit tonë që na kanë për cilë, na ju kena dhuru shumë momentet mira bashkë, ju kena dërgu edhe foto privat në për grupe. O, sa këzojnë. Kemi shpërnda dhe storjet e ty, ne kena diskutu me ta, kështu që jena knoqë, me pozitiv dhe kemi kalu shumë pozitivisht. Po si ka qënë për ty, momenti i daljes nga Big Brother, kur e përbalur me gjithë këtë vorbulën e madhe të komenteve për Sarën, për mardënje që ju kishe të dy? Paka shumë, kërë futëm Big, na e kena ditë që kena mu përbal me njerës, me komente, me portale, me gjithë shka, por jo në atë mos, ndoshta. I prisja më pak dhe... është dukur mua e parë nga jarë, si kur unë blodhën shumë njerës për të shpëtuar bardhin nga Sara. Gjitha ndekë shumë shi. Shumë shi. Bardhin të shpëtuar nga Sara, se ajo Sara po i bunë ka shkish bardhin. E kena morë shumë me shako atë pjesë. E kena morë shumë me shako. Ashtë me shaka, sa që unë bardhin nga që gjithë ditë një gatuaj dhe gjdo vakë t'ja bëjnë ndryshe, ja bëjnë të pjatën e bukur, i lë robat gati, i them shiko se sot gjatë ditës ke përbër këtë prit, bardi ta një shef. Ajde, fri bardi, ajde, fri bardi, unë e përdori gjdo ditë shpit. Njësi që thonë fri bardi. Gjdo ditë shpit e përdori me shako se ajo fri bardi nështë ta ka qenë mrena, shko ku i lujë, sora ka qenë lujë pak ma impulsivë, pak ma i qetë, i nakon Jo, jam më përkdhelem shumë më tepër dhe jam më e dashur, kurse Bardi shumë më në vrik, fletë më tepër, edhe, po, është më në vrik. Këtu jashtë po, shiko atje brenda, edhe jam përmbajt pak më shumë, së të me thonë që s'jam më i person, po i kam rrujt disa veti që në ashtë ta njerës këmë deshtë me po. Me gjithë atë, e çuditshme është kjo mardënja juaj, edhe për faktin se si është parë nga publiku, po edhe për ato që ka thënë se cili nga ju të dy në fakt. Edhe ti Bardi e shprehur që Sara nuk ka asnjë lidhje me vajzën ideale që unë kam patur në mëndje gjithë. Atë kam thënë që më ke marrë ka dashur bjonde, ajo është brune. Unë kam dashur një gocë të urtë, ajo është eksploziv, s'ka lidhje fare me gocën e urtë. Që çfarë të tërhoqi kaj shumë te Sara? Si të bëri Sara për vetë aty? Te Sara i poshtë dëgjona tjera që unë si kisha po ma herët e na i vojzë. Edhe e pashë, sulmojshën 12 vetë, rikën kompë, rikën qetë, rikën të i përbalë. Edhe mundua me njoftë ma shumë, kur kishim na disa diskutime private në shpi, edhe kem kalzej ke mu histori, qa din për aeroplanat, qëfar shkolla ka kry, qëfar personi është, si u rritë, unë nuk e din ashtë, nuk e në transmitu, po unë për vete, ato më kam bo për vete. Natyra, sorës, butësia, sorës. Atyre, si të me zemra, direkt për Sarën. Po pra, ishim... Ishte edhe butësia, edhe mirësia e saj, po të njëjtën kohë më pëlqej edhe karakteri luftarak, edhe ajo Sara që mbroj ke vetën, pa pas nevoj me mbrojt kërkush, të më kanë thonë shpesh, po pëse se ke mbrojt, po s'ka pas nevoj, është shumë e oftë, edhe mu më ka pëlqy. Si gjitha këto gjëra të bëm për veta. Po pra. Një nga momentet më kulminantet mardënjes tuaj, ishte në momentin që dole ti nga Big Brother. Aty ishte edhe fundi i primit i asaj natë, ne të gjithë donim të dinim qëfar pëndod me këta të dy jashtë tani. Ku po ikën Bardi? Bardi po ikën nuk manov, po a foli me Sarën, po Sara është me Bardin, po kur do ikë Sara nuk manov, po si do i takojë i mamin e Bardin, motrën e Bardit e të gjitha këto. Na e tregosh pak qëfar ndodhi realisht të gjithë rrugtimin basi u mbyll primi. Aty duam të dinim. Aty do donim të kishim një kamerë. Na fillimisht të takum, më përqafoj, e përqafova, thash po shkojnë shpeta, shofë si është mami. Takojme nesër, pas nesër. Edhe më tha, nuk e dija takojme njërës për mu qas po thonë. E përqafova i thash am një mujësar. Tha po thash po rrira, shkojnë shpe flej. Qake? Ka që tjerë? A di pse, sepse...
Bardi gjithmonë e ka shprehur hapur që vjen nga një familje me tradita shumë të forta dhe që kanë disa parime të caktuara. Normalisht unë isha ushqyer gabimisht, sepse kur shkova pas një situatë krejt tjetër në shtëpinë e Bardit, isha ushqyer gabimisht prindin. Po përpara se të shkoj në shtëpinë e Bardit e kisha këtë frikën se ndoshta ishte ky takimi jo të fundit me Bardin. Sigurisht sepse ai mendimi ishte ushqyer nga njerëz të tjerë. Dhe momentin që unë Bardin e kam përqafuar, i them diçka në vesh që në fakt publiku nuk e dëgjon dhe i them unë e di që ti nuk do vish më. Duke marr parasysh se ndoshta kur të arrinte në shtëpi do dëgjonte fjalë jo të mira. Djemë të kanë pak më të theksuar se ne vajzat më duket mua, të dëgjojnë fjallën e nënës sidomos, kur bëhet fjallë për vajzën me cilën ata do kalojnë jetën, dhe kisha një frikë shumë të madhe. Kisha frikën që nëna e ti nuk do të pranonte. Ndërko, nëna e ti ka shumë ajo që mua më ka telefonuar duke kërkuar që unë të shkoj, pse nuk e ardhur edhe ti, bashkë me Bardin. Dhe unë gjitha një situatë komplet tjetër dhe isha super e lumtur që të pak të në familja e ti kishin parë kush isha vërtet dhe marrëdhënien e vërtet me Bardin. Jo atë të lojës, që e përzienim pak vetë. Pra kjo është e vërteta, po deri në atë pikë Bardi, pse mendojnë që përflitej kudo që familja e Bardit nuk do e pranon të Sarën? Nuk e di, nështë nështë që nuk erdhë momenti me orë nona më rana, sa nona ka pas me orë në shpinë e Big Brother si surprizë, edhe unë kisha qef që nona me taku e para Sarën, jo antarët e familjes tjerë. Edhe ishaj momenti ku motra tha, unë për jo loj juve, jo bëni që adonë, unë për takoj veshty, se na, unë këm pas shef, nona e me taku para, dhe shpia e me din që nëse një vajzë, unë e duhen do të aqoj të nona, jo të pjestar tjerë. Tanim treko pak Bardi për momentin e parë që ke shkuar tek shtëpia e Sarës, që do jetonit aty të dy. Çfarë pe ndryshe po themi nga Sara që ti kishe njohur brenda Big Brother, çat bëri për shtypje brenda asaj shtëpie. Lëre gjithë natën të flasit tani, se ka një ka lista të gjata që i ka për shtëpje. Në fillim jena kon Tiranë, pastaj në Berat, po aty në Kuqov faktikisht. Keni shkuar datje të dy bashkë? Po. Sara i ke treguar çdo gjë, vendin ku ke lindur, çdo gjë. Edhe atë shtëpinë e famshme që nuk është më rënuar, edhe atje e kam çuar që i ka parë të gjitha me sy, këtu ke jetuar ti, më thar, nga ti ke jetuar këtu dhe je kështu kaq e mirë. Sa e kot. Ishte një shtëpi shumë e vogël, ishte realisht shumë e vogël. Ne ke parë të gjitha. E kam parë kudo. Një dhomë komplet. Isha edhe te varri i vllajt Sarës, i ndjerit, domethënë e vizitum, edhe më bo qefi shumë, se unë e njofta çdo pjesë të kalu mësaj, edhe takova e prejka çdo pjesë të kalu mësaj, edhe për atë jam ka që i qetë sot, jam shumë i qetë. Edhe reflektoni në fakt, të dy që jeni shumë të qetë. Edhe, po, deshta me tregu ato, kur pjesën e shtëpisë, po. Kur kam shku për herë të parë në shtëpi, kam parë një tabelë të madhe kaq. Po, e gjeta pas raftit rroba. Gjusmat ishin të fshira, po e daloj. E nxira, po lexoj që ka, e posh emnat e banorëve që do futen në shtëpi. Po, strategjit e bigu dhe që të shumë. Strategjin e bigu po, dhe kisha një që do kisha me gjithë të cilin. Po, shka ke bo, me gut. Si do nxirë këtë, si mund qa mund bëj këtu. Po, në tuaj një gjithë që kisha para shqipuar atje, si do nxirje dikë për shumë. Kutja kisha vonë syrin për ta nxirë? Dhe si do ta nxirrje? Nuk kisha parashikuar si do nxirrja dikë, ama isha shumë e sakt në të gjitha marrëdhëniet që kisha parashikuar se si do i kisha në shtëpi. Si do shkoja me dikë, si do shkoja me dikë tjetër, me këto kisha konflikte, i kisha rënë në kokë të gjithave dhe Bardi që lexonte kështu për përshtypje në këtë tabelën që pe. A din çam ka bëu mas shumë ti përshtypje kom po atë sektorin. Kolona flirt. Kolonën flirt ose lidhje kish pas nuk ekziston. Nuk ka shans. Nuk ka mund të si e një x, po. Ska shans. Me i fara, asë flirë të asë gjë. Po, e di qëfar pënte. Edhe më rana. Rinte dhe shifte si ishte gjusë me fshirë. Edhe nuk e dalon të do se qëfar kisha shkruar, po kisha bëra të i x-in e madhe, vetëm nga jo e kuptoj. Më së më thuaj tha që kjo këtu është nuk ka asë një mund të si. Po, edhe mbrana ma bëj ke mu, ma ke prish lojen, mbrana më teke ma ke prish lojen, po pse mu e, dhe ka hajtë se më rrëve që jatë. Ma pra se këta i x-jatë për ty, se ndër e ke prish lojen. Realisht, se ka me ndua son, po erdi, erdi për i zotit dhe është shumë e bukër. Është shumë rale. Erdi për i zotit, se e bukër është. Është një film shqiptar, të 14 vjetë dëndër, më ranga qeli, thotë.
Ishte fati i mërë. Mos, se na e bërë këtë referencë. Se na e bërë këtë referencë, po ti nuk i ke parë komentet Margoja me Gjinon, më qëta keni bërë, më qëta keni bërë. O Bora, nuk po të qëllimshme betohar për të. Kishim ndonjë diferencë moshe, kush e di, edhe sa kisha diferencën e moshës. Po një vit diferencë kemi, more, një vit. Po, e mirë, un kam nga flokët e mi të zinj. Kam 3 vite. Ne ku kam më të bukur se ju. E kena po dhe atë filmin, e kena po dhe filmin e ditë në shpirë rastësisht është në televizor të filma Shqip. Edhe nuk e gjetët vetën. Jo, më ishim të qesh, atë u knosh dhe ta shqip. Po, shiknim pranga e kaluara një ditë në shpi edhe po i thash, më i goja me Gjinon, o, po këto s'ka lidhje me ne, pa, pra, po këto situatat tuaja, brënda shpis Big Brother, i keni parë të dy bashkë kur keni dalë? Kemi një ekskluzivitet për atë pjesë. Çfarë? Kemi diçka. Qëre, në fillim javën e parë kena pa shumë. Edhe fillu me diskutu me njëni tjetrin se aty mrena dhe edhe i rrit shumë pak stot. Nëse me tregu kështu drejt, se ishim me një loj, ishim me një spektakl televiziv, drama, edhe shenëm që qa po del në prime, ajo po kërkohet, dhe na kur kishim një debat vogël e rritshim pak më shumë. Është një pjesë të grini që unë ja bëj me syqëm, mos i kajde këtu, vazhdo të ju. Shenja tuaja. Kjo ishte ma impulsive në për debat, dhe ishte i poshtë, pas të i komi, po ti pse s'flet, po ne ashtu i kishim lojen. Ta shenja të morëm i sportivitet, dhe nëse e shod i këtë që po kritikon, ose po na shon me një farfur, me mundona me këthyn pozitiv, se e ki mendimin tonë, për nësë jemi ashtu, nëse na jemi e kundër, ta do të na dush, po, këta jemi mërburë. Unë kam parë burra që kanë dalë në ekran, janë qonak në sytë e minë, fakt se asë një burë nuk del dhe përgojon në derin, moralin, vlerat dhe principet e një vajze që nuk e njohin hapur në ekran. Dhe kanë bërë në një mënyrë shumë të shëmtuar. Unë kujtoj një prej tyre që ka qenë pjesë e një emisioni, Fan Clubit, këtu në Top Channel, dhe ka dalë hapur me fjalorë që unë nuk di, duke më krahasuar me bardhin, a i ka vlera, ajo s'ka, a i ka moral, ajo s'ka. E dini kush është ky person? Ky person është një djalë që për para 3 viteve, kur ka hapur një biznes të tin, unë kam qenë para që kam shkuar t'ja bëj promovimin pa kokrën e lekut, dhe kur jemi ulur bashkë me të në një tavolinë, më ka thonë nuk më besohet që ti e rritur si që e rritur dhe e kaq e thjesht dhe ke ardhur këtu sot dhe nuk e kërkuar asnjë pagesë për këtë promovim. Dhe unë kam vazhduar t'ja promovoj biznesin e ti pa asnjë lloj interesi. Këtë person, me cilin edhe kam punuar në një televizion tjetër dhe kemi pasur shumë respekt ndaj njëri tjetrit, pa asnjë arsye unë e kam parë në Fan Club duke diskutuar moralin tim. Që unë isha një vajzë pa morali që unë... Për ta bërë edhe Flavio Sharri. Është një djalë të cilin unë realisht i kam ndihmuar në nismën e tij, dhe kam pasur një marrëdhënie shumë korrekte, dhe që për mua një person i tillë të dalë me shpatë në dorë dhe të luftoj çdo person tjetër në atë panel dhe të përgojoj moralin tim, është ka patur, ka patur në emisionet të ndryshme, jo vetëm lajmet që qarkullojnë rrjetet sociale, po dhe në emisionet të ndryshme ka patur deklarata, ka në përgjithësi në fakt, përgjithësisht banorët e Big Brother, po për ju të dy është komentuar masivisht. Si në rastin tënë të regon për një bashkëpunëtor të ndim, po edhe nga ana e Bardit edhe ti e përfolur për mos dakordësi të themi me bashkëpunëtor të ngushtë të tutë, si që është rasti i menaxherit të ndjetë mirit. Sa i vërtet është ky lajm që ka qarkulluar, fakti që keni patur probleme me njëri tjetrin pas daljes së Big Brother? E ditë të para, kur ndolla nga Biku, unë isha shumë i utu me situatat që ndodhe. Edhe shkova në shpi, edhe ju thash gjithve, jo vetëm jetë mirë, po përveç prindve të mi dhe sorës, nuk kam kontaktu me asë njëri. Edhe nuk kam pas kontakt me asë këndë. Do me thonë, ajo, fjallë të mi janë deklaratë ishën që unë sa dola, murave shumë lojme për njerë dhe ju thash, okej, nuk po du me diskutu me kërkam, po du të sa ditë me morë gjonat si që du vetë, si që janë, dhe du mi parë realisht si që janë. Jo si që po mi thonë, kë. Po, cili ka qenë problemi me kjo shnatë o ditë? Ajo që thashë unë diskutu me, kanë qenë diçka tjetër, kanë qenë diçka private, për muzikë, kanë qenë diçka, ndoshta për menaxhimin e kohës, kur unë isha në Big, edhe si çdo njeri, unë i thash, po pëse kinë nxjerë këtë story, pëse kinë nxjerë këtë, jo, po unë e kam bëhë këtë, po unë e kam bëhë këtë, dhe ullë me diskutun. Po. Pra nuk është se ai ka qenë një person afër teje nga njerëzit e parë, po themi që ka dashur që figurën tënde mediatike ta ndaj nga Sara që ishte e dashura jote. Ky është problemi im me të pastaj. Po ka qenë kjo një e vërtet në atë periudhë?
këto kanë pas diçka tjetër, sepse kur ka fol Sora me Etmirin, nështë e në morë vesh, nështë asë që në morë vesh, kanë pas edhe këta debatet e veta, së është ndryshë, se unë si isha jashtë, unë isha brenda. Kur dola unë jashtë, në zgjedhëm gjithë shka dhe, menaxhimi vazhdon, na jena njësoj si që mi konë. Nuk më përqenë të ndikoj kur gjërat janë të rëndësishme. Gjëtë tjetër loja që ne kishëm atje brënda dhe ana impulsive dhe pak shtytëse që njerëzit kanë partë të kun. Ja, shtu në e di që farë është të rëndësishme. Unë nuk mund të amarë në qafë këtë djallin se kjo është profesioni i ti. Na jena shumë regull. Por jo, e shumë regull. Për ata që nga të unë tjetërit, a të bëjë gëzuarën. E bëjë. E bëjë bardë. Bardë, do të pëse të bëjë gëzuarën. Shi edhe kshilla Bardhe, ti mos pi. Bardhe, shiko sa, muaj që për para se të vinit në emision, më lindën ca dyshime, kështu që tani thash mos të vija duar bosh, dhe më ndimoni pa kjo luta, o, bora, sa kam diçka këtu me veta. Hajde, e shtrinjt kutia, Bora. Faleminderit. Tani, unë kam këtu duratën për ju të dy, okay. Ju ka hapeni. Okej, okay. Bora nuk qënë ke kur syrë me sa sho. Unë shpresoj edhe me shumë mundësi jam dorata e parë për ju, shpresoj të jem e para. Okej, okay. Nuk është në një gjë e frikshme? Po i kam ca dëshime të forta. O, oh, Bardhi, Bardhi, ty. Që e në të më burë? Që e në më njështë kërë? Bardhi, ke bërë një premtim kur keni qenë në Big Brother. Sa të më dha. E ke thënë me gojën plot. Ti, Sara, do jesh nëna e fëmijëve të mi. Nëna e fëmijëve të mi, po. E ke realizuar këtë premtim? Unë po mundohem. O, Sara. Hajë, Bardhe. Tani, unë mendoj që... unë nuk mendoj asë e partit. Ti mos mendoj, ma mirë flasun, shiko. Unë këtë vajzën atje, këtë Sara Gjordenin, i kam të regu qdo në djenë ti me në hapë të azi para kamerëve, se e kum po që vajzët që e kam ndru, se e kum dash gjithë jetën, e kam përbol, edhe pse mos t'ja them gjitha, se fundja kjo që nga dashnia, aty e posh. I thua, i thua, po a i mban? Po. I thua, po a i mban? Po i mban. Atere, Sara dhe Bardi, a është të vërtet që ka diçka të re, ka që të bukur në jetën e ju të dyve? U shiko, ne këto po i marrim. Ne po i marrim një herë. Sara dhe Bardi, shumë shpejt do bëhem prindër të një bebi të bukur. Dhe lajmë në ndajmë për njërë të parë këtu me ne, jam shumë e lumë yes. Për te për ju të dy. Dhe jam shumë e lumë për në përgjësi për çdo lloj çifti që kalon në vështirësi e peripeti shumë të mëdha dhe aty ku bërtitet më të madhe që dashuria vërtet triumfon. Jam shumë e lumtur për ju të dy. Prandaj thash më parë që nuk dija çfarë emocione të kisha më përpara. Si ndihesh për këtë, Sara? Nuk di se çfarë të ndjej më përpara sepse ne kemi pasur disa momente shumë të bukura, që nga momenti që dollëm nga shtëpia dhe jemi takuar, Bardhi vazhdimisht i fliste derisa bebi të vinte. Ishim në ato ditë, si të themi, në ato ditë tek qija ku s'kishim kontakt me asnjëri, rrishim vetë. Prandaj morë dash lajmin? Po, fiks në këtë ishte... momentin që ishit edhe të ngarkuar psikologjikisht nga gjithçka që po ju rrethonte. E kishim edhe ato momentet ku i bëjsha lutjet e mia. Edhe thësha, o Zot, na dërgoni të mirë, të madhe që të harrojmë të këqijat, edhe faleminderit Zotit. Elhamdulillah, erdhi. Edhe shpresoj të vi gjithë kujt këtë zemë, se s'kam fjallin në përshkët. Mina, e këzimet më të mda pa tjetër. Okay. Sara, e prekëm bashkë që në fillim të intervistës, si ishte pikërisht kjo dita që ti reagove fuqishëm në rrjetet sociale? Po, ishte dita që unë mora për herë të parë testit në dorë. Dhe ka qënë vetëm 3 apo 4 orë më vonë. Dhe pranda e përjetova të komentash fort, sepse kisha shumë emocionet njëtë në kohë për të përjetuar, po edhe ishte ka specifika i lojë malkimi, sa që nuk e përmbata do të vetën. Ka që ishte gjitha arsye në basë asaj përgjigjes time.
Por që ta krim pozitive, ta krim pozitive. Pa ditur që është pozitive, unë... Ta krim pozitive. Uroj që të gjithë këtë periudhë vetëm ta shijoni, ti largoni këto energjitë e tjera. Ndoshta edhe komentet që ju ndikojnë edhe ju prishin gjendjen tuaj shpirtërore, sepse në fakt duhet futeni tani në një periudhë shumë të bukur të marrëdhënies tuaj për ta shijuar, sepse është tamam e ardhmja, tani ndryshon komplet, e gjithë e ardhmja juaj. Dhe kjo ju bashkon akoma më shumë edhe do jeni patjetër krah njëri tjetrit për shumë gjatë se kaq. Jam shumë e lumtur vërtet për ju të dy. Në fundet të kësaj pjese ne do të rikthehemi vetëm pas pak me Sarën, me Bardin, po dhe me miqtë të tjerë. Vetëm pas pak. Se ja futa blok, s'kom interes me najt vet unë idiot. Kun njerin që edu dej djepa të shok, sotot kam dom forte jën kam rjedhin lot. I wanna stay with you, cause I love you too. I wanna make you boo, living is deja vu. Wanna make things right, please hug me really tight. Cause every different night kam janë me ishajt. Që janë nga dojnë me pish fund, e ku nuk po ishtin hund. Valla i ka kanë smut. Qa me po ti ma një move, ti ma një move, me lukrej. Ti ma një move, ti ma një move. Ej, kom lasun zgjë. Vetën në lokaq, e locate këtë rap. E dija pa ta prish kum zune me fake snap. Si shoq që s'kum po as njëherë, kështu që zërë më si jep. Vishlut na më këthy një mundësia ma jep. Am ma durën, ty të e kururën. Ti e ma queen, për ty shkrija dhe burën. Hopa nëse për ty bona e shëti ta butën. Një kërkur së na vlesën, a dhejt e kena nutën. Për perfekcion një definicion, me ta prish i fin kur zguzën. Për gjokun ton një mani se zën. Me ty shëtar dhe në ti revizion. Habibi, habibi, ma cën ta gishtajnë në namën. Habibi, habibi, dhe unë esh e ma susam. O pi, po dal, gjithi bi bishme në mfal. M'ke prit, këm dik gjall, s'këm besua, ma m'kenal. Kom lasun zgin, oe, oe. Bardi dhe Pipi! Pipi na bashkon! Faleminderit! Haj, Pipi! Urime, urime! Faleminderit shumë, shumë, shumë! Faleminderit! Hajde! Ku do ulesh, Pipi? Në fillim? Fa të duash! Hajde, mos të ndajmë qiftin me këto lehme të bukur e që kive dhe në qiftin mos të ndajmë! E di qo me lehme në tyre! U knaqa shumë, u gëzova shumë tash që e mora vesh edhe inshallah keni shtazani sa më të mbar, se kjo është shumë e rëndësishme. Inshallah bardhë dhe familja bardhë trujnë shumë, se është shumë e rëndësishme periudha e shtazanisë dhe postpartum. E vërtet është. Edhe urime, edhe inshallah faleminderit, faleminderit. I bëri gjithë urimet e saj, Pipi si një nga mikeshat më të mira patjetër edhe të bardhit. Sa vite keni ju që jeni me njëri tjetrin ti edhe bardhi? Kena një 7 vjet. Valla bajke, bajke. Shumë kene, ha? Shumë vite me njëri tjetë. Ne të gjuam këtë bashkëpunimin, titullin e kësaj këngës, unë nuk e them dot fatkesisht, du ish. Du und ish. Du ish, po, du und ish. Këto pa ka të. A ishtë të nëmish? Ishtë gjermanisht. Po, për jam dhe këtë. Ska që bora asus dhe gjermanisht, u shemi dy. Ja, qasim bashkë. Ska problem. Ishtë gjermanisht i bjen unë e ti. Po pëse se putë unë e ti, ti është kaqë? Veç me thonë ti pëse. Ne këshim pak më të bjesht, ne të tjere që smarin vesh. Pip,
kur Bardhi nxori këngën Betohem, ishte një këngë që më një herë u bë hit, po shumë njerëz nuk e dinin se kush ishte ky djali që këndonte këtë këngën që ishte kaq e dëgjuar, kaq hit. Atë duket pak e ngjashme edhe me historinë e karrierës tënde, flas për fillimet atëherë kur ishe Filloreta Raçi. Kështu, jo Fifi. Pa tjetër që po. Unë kam dal me Filloreta Raçi, Bardhi ka dal me Bardhyli Drizin fillim. Ndashta shumë njerëz edhe nuk ja dinë emën Bjamën, po tash e kam. Ja e kam tregu Big. Ja kam të gjitha aty, me mbiemër me të gjitha e kam tjerë. Edhe sore dhe kënë Big, unë im dashurum Bardhyli. Kam dashurum Bardhyli. Robi 3. E bukra është. Ajo 3 Blanco? Blanco, yes. Ja, bën emër tjetër komplet. E ndrum, krej, mami. Okej, e ndrum. Shif, fillimet zakonisht, jo zakonisht, për në rastin tem, e kom pas këtë gjatë fështirë, nisjen e këti rukëtimi njëtën tem, mu bo Fifit që jam sëtë, unë kom pas... Unë e maj menë në komunitë në 2009 si eksperiencë, si rukëtim, edhe në 2016 në më thëtë bledi si do t'a lej me emrin. Po si do m'a lesh emrin, kam 8 vjetë që du njerëzit më thirë Filloreta. Edhe u kanë këtë gjatë sfidu se edhe kjo ndrimi e emrit për më njoftë njerëzit edhe mas nej si Fifi. Unë se mbaj mund fare pjesën që e ke pas Filloreta. Unë e kam për shamëll një bashkëpunim e që djetën. Nuk më vjetë fare Filloreta. Ti është Fifi. Fifi, mashtë. Fifi. E kam një bashkëpunim e që djetën që... Kushe e njim që atë kongë, e thënë, o, sa najs kjo qika, edhe ndërku ma thojnë mu, edhe unë thëmë, po, po, jam unë që qika. Po, jo, po, kjo është Filloreta, po, dhe, po, unë jam e Filloreta, e kam. Filloreta, jam unë. Hai, hai, Ken. Prandaj, prandaj, për të krasimi në që në jurje, pash me Bardhin, me të fillime të uaj. E kena si të njejë të pikë, mu së më njënë. Qito, ju jeni artist që bëni shumë koncerte, jeni shumë aktiv të dy në për koncertet të ndryshme e tjere tjere, po, këto koncertet kanë edhe shumë histori nga mbrava, për shumë në kemi parë skenat të tipit që jedin gjëra. Ju ka ndodhur situata të çuditshme në koncertet që keni bërë vetë? Sa jam mundi veshët. Afi? Ka ndodhur kjo? Situata të çuditshme plot. Për shembull, në klube na nuk morrim lek nga publiku, sepse ajo është një pjesë tjetër ku këngëtarët marrin lek. Po. Ndosëm ose zhanër tjetër i muzikës, etj etj. Po në klub është sistem tjetër. Edhe kena në klub për shembull situata ku na gjynë me pore. Edhe është thotë si klesh me se ishe borët, po s'munë është mi morë. Se dhja morë. Edhe dhja klesh. Ti e verasë si kur puna janë. Së përgatë të stilet të tasma, me që i marim shumë e këmë në përgatë, ma nga të stilet të shtu. Edhe na i thujnë avo falim ndirit, kështë e mboj se si marë dhëtë, po se kuptojnë. Unë kom pas për shamë një rast që erdë njona malshej në dore dhe i thash, jo, merë. Dhe rasti maj si kletë shumë jam me një koncert, u konë masi që kom dalë për i Bigut, e kishë krujt njona në telefon, atë karot fikt për një me, apë ke bu vetë. Në me që ditë i kështu, duke të këmëlar dhe ishte shkruar kjo? Kisha 30 minuta që e shifsha, edhe në të menu që pëmë thëtë me aknu në i kong tjetër, ose pëmë kërkën të qka, edhe thash hajtë ja Afrona. Fifi, që ti të këngë? Edhe shkoja Afrona anë dhe këshyri, thash, po? Ashtë vesh një sekund, thash se e kom një kong për ty. Edhe ju ktheva muzikantit, Bertash, tum, tum, ka, tum, tum, ka. Oj, lulia jon, me gjimona, o, kush ma ka i nati. Shkën bashk? Shkën bashk, atë, po, i momenti shkën bashk. Ja, ktheva, u nervozova, edhe kisha, kisha repertor në ashtë edhe qërë kore për menajtë në skejen, edhe u asarova qëtë shumë. E përjetove keqë. E përjetove keqë. Qëta është ma kishë bëkë, kisha thonë, ha, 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 bravo. Po, po, aty ishe e freskë, të ishe situata. Ishte shumë e nëzet, ishte 3 muj, 4 muj, mas që ka ndodhë dhe me ma bo pytjen, edhe nuk është kanë rasti i vetëm, ka posto dhe shumë rast e tira, po kjo ka qenë i pari. Një, po, kjo sigurisht nuk ka qenë një fanse, dheri sa ka dashur të vëri në një siklet të tilë, po një fanse të të shmëndur. Po si ka mundë sigur, gjithë natë në ngërcen me këmë të tua, e do të bëndë këtë gjënë për të të bënë siklet. Se di, fanse, unë e kam një nanushe, një prej nanushe vetëmjat para, e dona, që në fillimet e mija si artiste... Kur ishe Filloreta apo Fifi? Ja, Fifi.
Ma mësoj shpinë. E mësoj ku e kam shpinë. Edhe kish kriju kontakt me producentin që punoj anë edhe e mësoj fikse dhe derën ku e kam e qa për dionë. Javë për javë e kom pas ka një shaj persona për para derës. Ishte fillimi, unë akoma si kisha taku. Kështu dhurata? Dhurata, po, bluze, dhurata me kartona, fotografi, shkrime, lule, gjithë qka. Po kjo mua bet ka zgjatë gati 2 vjetë, diri kur e kom taku une, diri kur e kom taku, edhe ajo prap vazhdon është e madhe, nuk është fmi, është 26-27 vjeqe, i bjen me kanë 3-4 vjetë ma e vogël se unë, po mënyra se qysh ajo më ka dhuru dashni, edhe i kam su edhe fifitorësat e tjerë me madhon dashni njëjtë, unë jam shumë falënderuese. Atë jam momente shumë bukura, në fund fare, për të marrë të gjithë këtë mbështetjen kaq të madhe dhe dashurinë e fansave, jeni të gjithë këtu. Deri pak më parë jesha duke folur me Bardin edhe me Sarën për eksperiencën e tyre në Big Brother, po kjo është një eksperiencë që edhe ti e ke përjetuar, e ke sfiduar veten në fakt. Kështu që unë dua ta nis me një pyetje shumë konkrete për ty. Si është më mirë, të fitosh Big Brotherin apo të fitosh nga Big Brother? Shife, së është pyetje me spec kjo. Po është? Unë mendoj që mirë është me fitu Big Brotherin edhe me fitu nga Big Brotherin. A ti do të gjitha, pa shumë zbët. Po, unë nuk jam rasti. Unë nuk jam rasti që kom fitu në Big Brother, unë jam rasti që kom fitu në Big Brotherin. Unë kam dalë për Bigut, edhe unë jam rasti që kom fitu për Big Brotherit. Po, dhe është të njërë kështu se sa po të qëndroje dheri në fund do shta edhe të merje fitore në madhe? Nuk e di. Nuk e di. Nuk e di. Nuk e kam një përgjigje për këtë pyetje tani. I kthesh në njerë pas të gjithë kësaj eksperiencë dhe ta mendoje si do ishte nëse nuk do kisha dalë, ndoshta nuk duhet kisha dalë, ndoshta duhet të bëja diçka ndryshe. Jo, unë them si do ishte nëse nuk do isha marrë me 2-3 individ. Po pa tjetër që i kthejem. Edhe shumë shpesh them, nëse nuk isha marrë me 2-3 individ, unë e di si do ishte qëndrimi i Fifit mrena. Aha, nuk e përmen fare, s'du mjë dhamë bërëci. Unë do i gjej vetë. Me 2-3, më kujtoni 2-3 që është marrë Fifi. Gje. 2-3 që është marrë Fifi, me kë është marrë me Sara? Në fakt të gjithë në rëshin nga pak me Fifin. Do të bëj pyetje direkte? Ma bëj. Po, mund të më stoposh kur të duash. Unë baj mund që për shumë ti shumë afer në atë Big Brother, që kishtë edhe keq kuptime historish, ka i qënë me Granitin. Ishte ky një ndër 3 emrat që ti s'duhet të merresh në këtë eksperiencë? Po. Që ka ndikuar në këtë faktin që sot Big Brother, po theme nuk është ideali për ty. Shive, unë para se me him Big Brother, unë e kom bu një marveshje me Granitin. Marveshje me Granitin? Po, që me bu gjasme, neve do lidhemi brenda. Dhe në ditën e dytë, kër unë jëmë fut në shpi, mu më ka thonë unë ty të shësi motër. Pritëse më erdi shumë i shpeti gjithë këtë informacioni. Pritëa punoj pak. Do me thënë. Për pare se të hyje ti në Big Brother, e një e Granitin. Po. Dhe ju të dy keni rënda akord që do bëni si kur keni një mardhënje brënda shpis. Po. Dhe ti e mbajte, po themi këtë fjalë që kishit rënda akord, ndërsa Granitin në një moment thot unë Fifin e shosë e motër. Ditën e dytë, jo një moment. Ditën e dytë, më falë. Qysha kishë mba kalojën fare. Mirë që bërë. Nga që unë e dia, ta që unë, fakt, Big Brother nishe, Big Brother VIP nishe, nuk është që e ka po, na kena ditë se që ka me ndodhë me neve, a kena me pas qatë që kushmëri që e ka pas Big Brother nishe, nuk e kena ditë qa impact i kena me lanë, qa gjurme, qa zhurme, nuk e kena ditë me thonë drejtën, shumë dësene, kena qenë pak ma me etikën e kena pas në vend parë, i kena rujt njëni, e kena rujt shumë njëni tjetërin. Por në këtë rast, unë thësha vetë me veti, ore, pëse o të më dzirë kjo, si kur unë jam të tranu mas këti, abde, ndërko që... Në të ishë përmbaj e fjallën. Po, në ishë marrë vesh me bëllë loj. Më dhe ndodhin dhe këto gjyra në Big Brother, e? Mere vesh për para për të bërë loj. Sa për mërën të që këta të rejshë të marrë vesha? Ja, për në si unë e vëtë. Po të për një pytje. Ja, për një pytje. O, Bardh, me meritonin, a ke folë për para? Së me thona ka ndaj lojë. Nuk kena lojë, lojë, po e kena pasë atë shoqërinë që une jashtë me meritonin ditë para se më fut e kena gjiru videoklipin.
Ditën që u fut meritoni ka dalë konga. Po, por shumë e keni diskutuar ju përpara që kur ti të martohesh unë s'do të vi në dasëm. No. A jo, jo, as të jam besoj. Po ku e kanë ditë? Vërtet keni bër? Ona meritoni. E kena diskutuar që kena me kon kraj njëri tjetrit në lojë. Dhe nuk u mbajt fjala prapë. Në lojë ndryshoj lojë. Ja më, do të ka gjithmonë, domethënë gjithë këto që mund të jenë si tip alancash jashtë nuk parashikohen dot me dorën që ndodh aty brenda. E bukra është që ti mundesh me bu jo alancë, po me thur një plan që ti më thon unë mrena kur të hi, kom e bu krejt njerëzit me najt pa gjum kur hem nana. Flam për vetë. Ja, unë e them këtë. Unë e them këtë sa herë shoh Big Brother, të jem unë aty, po e sigurisht do të bëj asgjë. Po bëra mua më ra komplet tabela grop. Ja, komplet tabela grop. E kupton unë me plan. Po mirë se tani jam me tre konkurrentë Big Brother, më të sinqertit kam përshtymin që mund të kem në këtë studio, kështu që e do ju kujtë. E më mos i këta të dy më ke mua edhe për 10 këtu. Do ju pyes, për këto kuriozitete që kam përshtypjen ne të gjithë si publik i kemi. Tani ju me familjarët tuaj jashtë, lini kode për të marrë vesh me shenja se ne dim kështu thashë teme të tipit, po sikur të fusin ca gjëra brenda atyre, po me veshjet mund të lën kodet e tyre etj etj. E kam unë një histori kështu do qeshte. Unë e kam pas. Pas kanë të gjithë. Edhe unë kam një histori shumë bukur. Po fitin na tregon çik. Hajde. Këtimi në derën e. Ha. Ça dush pyetëm? Këtë kom ja unë zero rrëllqët. Qëfar, si ishin kodet e tua? Pas... Kodet i quaj? Po, kodet e mija kanë qenë qërape blu, qërape të kuqe dhe qërape me... me... Me via? Jo, me forma. Me figura. Me figura, pa, okay. Me qatë dush. Dhe qëfar thoshtë e se cila blu ishin që të cohë. Të ka nartë shperë qërape blu? Gjemë. Ishin qërapet e kuqe që je flak fare. Aha, je shumë mirë domethënë. Je shumë mirë. Edhe qërapet me figura që janë të luajt me ty. Domethënë këto ishin. Ishin mendimet e mia. Që mund të më ndodhë një pikë të lojës pa e ditë çka është loja në fakt Po. Edhe javën e parë unë futa me 6 valigje. A kupton? I kishte ditën gjyrat e vetë. Tre javë ditë kisha nevojë fare për rroba se isha futur përgatit. Budallaçe, po si futesh me çfarë valizë me ana? Ti çik pa pak. Sa është kisha ndonjë rrëvimit mas tre javësh i thosha, "Ore, kam nevojë për rroba," më thoshe mua ata, "po ti ke marrë 6 valizë me vete." Si në shenja. Unë kisha nevojë për informacionin. Edhe filloja unë, e po më pas ka harru vlau, e ajnë s'po më dënë ma, e qështë mi ka pru vlau robat, e edhe për një me janë njësa me menu që, okej, okay, tre javë vëzit kanë kalu, roba s'më kanë ardhë, pëse s'më kanë ardhë, s'po më dëjë ka kërkush ma. Nejse, edhe unë futët valigja e parë, e hapë valigjen, rak, tre palë qërapat blu. Qetsoj. Pret, pret, ta shti one, fap valigjen e hap. Që je kejtë, do me të duhet qetsoj. Po, a gjithë se, se unë isha shumë mirë o bora kjo. Po, pra, isha shumë mirë, po ndërko valigjen, kur ta kishën bërgati? Valigjen bërgati, blu qetsoj, edhe unë isha... Po, kur ta kishën bërgati valigjen, pra, tre javë para? Ata e kishën bërgati, tre javë është. Nuk e di, në kur e kam bo. Ta shti, janë ca informacione që s'ti jap dot. Nuk dhe hiqë dhe të një. Janë informacione backstage. I ku kjo, e kisha një periud që isha shumë keq. Por realisht isha keq. Ishte java një javë para se me ndodh incidenti që ndodhi. Edhe më vjen mu valigje e kuqe. Që ishte e shumë mirë. Por e pritë se ta shetëna me ta bërë pra. E hapë valigjen unë. Po isha shumë keq, moj. Dhe ti e kuptoje që ishe keq. Po. Vetëm ajo të bënd të... Unë në dija dhe pak për asysh. Unë në dija që jam keq. Shqo, valigja ku gja. Pra, ta shti ata... Qa që kishin njës me menu që unës për i kuptoj kodet, ja kishin njës me pru dhe valigjet blu, valigjet e kuqe. Unë keni pakur shenja? Që i keni me më fakultar? I kësha lë një kod me të shpis dhe thoja, se shumë interesante, Gabriele, qoftë se ti vjen me gjinse blu, unë jam grop, jam shumë keq, jam shumë keq dhe po përflitem shumë keq.
Nëse ti vjen me xhinset zeza, do shkosh për finale, je shumë mirë, je shumë fort. Nëse vjen me xhinse gri, domethënë un kam shkuar kështu për inerci deri në atë pikë lojës, kam shku kod domethënë. Thjesht jam harruar. Gabriele nuk erdhi kurr. Gabriele përveç se nuk erdhi kurr, këto të shtëpis tani nuk kishte si të më çonin ca shenja që mjaft mbyllë gojën në rriçik më urt se Lena, rri i urt. Po ti kishe çuar ato xhinse? Ja, pra prit pra. Ato më kanë çuar xhinse blu, u shkundën duke më dërguar xhinse blu në çdo rrobë që më sillnin. Ti s'e ke kuptuar. Unë jo vetëm që se kuptoja, po herën e 6-7 se mua vini rroba non-stop. Non-stop, unë nuk po dalloja ma asin loj gjëje. Çdo dy ditë unë futesha dhomën e dëshira dhe merja nga dyqanta me rroba. Unë byta në rroba, s'po shifja do të më. Këto të shpis tani e kishin kuptuar që unë nuk po kuptoja gjë, dhe kisha kishin marrë një bluzë të bardhë dhe kishin shkruar blue jeans e kishin printuar. Që je i keq, je grot, kusho. Nuk e pra të kuptove. E marra bluzën. E marr bluzën e vesh e kombinoj dhe me jeans e blu ndërkohë edhe vazhdoj ulën e parë dhe vazhdoj shkove direkt te rabanjo. Se kuptove? Dhe Luna, Luna që del, mirë si shkova në tualet me atë bluzën. Luna gjëja e parë kur kam dal. U mbyta sa të çu jeans e blu, po çaj se nuk e bërtha. Pse i thash çali të kishën jeans e blu? Po ai the Gabrieli do vesh jeans e blu. Po, po ne ti kemi sill xhinset blu se Gabrieli nuk mund vinte se nuk ishte përcaktuar një takim për ty dhe ti hiç ta ka qorreje. Unë madje tha, shkova edhe të printova një bluzë tha blue jeans, ta si shkova e veshë tha nuk e kuptove fare, tha që ishte keq, jashta nuk e kuptoj. Jo, i thash. E super lojtare. Do të thonë shenja të Big Brother nuk funksionojnë. Dhe në këtë konkluzion dalë gjë zero. Jo, çfarë? Okay. E vesha bluzën. Edhe një gjë du me tregu, me thonë, pika ma e bukur e qëndrimit tam Big Brother ishte lavanderia. Po, aty të kemi pa shumë. Mo, sa jo më mori qafë. Aty qeshi, aty duhet i gjitha. Po, po ta shi të gjë, se e bukra ishte kjo, që unë qaja vetëm në lavanderia edhe ato e rastet për mi haligje. A kupton? Shkësha në lavanderiune me temën, lavanderia nuk kapët në herë, e shesha një kamer ishte e vjetër edhe dishysh se e këthuj me kadera, asë nuk leviz ke kurë dhe dhe isha, okej, okay, në regu, okay, këtu së më kap ka njeri mu. Edhe shkësha u e që anë qëshë dhe, ka isha unë, ato vitet ishim bujo me në. Ishë të keme parë. Të gjithi keme parë në gjitha. A di pse? Nuk e dija e ka ditur Fifi që në fillim, se unë për shumë nuk e kam ditur, Romeo e dinte, kishte informacion për këtë gjithë dhe e ka thënë në shtëpi. Ne në fillim nuk e dinim që mbas atyre pasyrave kishte kamera, shumë nga banorët. Ne i shifnim kamera dhe ande nga ana tjetër dhe bënim në i veprim. Dhe e di Romeo, një ditë më e di Romeo, po po, edhe më tha, o sarë, që e të bëfa se ka kamera mbas atyre pasyrave. Gjusë ma i që ma u do me thënë. Po se na rëmbyen, po shenjat e bigut, po flasim vetëm për shenja Big Brother dhe për gjithë eksperiencën aty brenda, po nuk ka qenë vetëm kaq ofif se ti. Po ti ai ke çon ai shaj Donaldi tamam. Un di që është shpirt mirë çuj shenjë kon që duhet çoj apo s'ia çova dot kur. Mi me ato rroba të drejtë. Asë gjose çoj. Para. Para. Donald. Ne sa i shkojnë në finale, s'ka nevojë. Po zot. Hashtag me Donaldin. Fim. Ah. Edhe dancing ishte një eksperiencë shumë e bukur e jotja, që unë e kam shijuar vetë personalisht pjesëmarrjen tënde në Dancing with the Stars, që vinte mbas një periudhe që ti sapo isha bërë nën, vije si një nën e re, djali ishte pak muajsh dhe ti menjëherë tregove që isha shumë mirë, edhe fizikisht, edhe mendërisht për të përballuar të gjitha ato fluksin e madh që ka një program si Dancing with the Stars, për të menaxhuar kohën edhe të dancing po edhe të familja jote e re. Më tregon çik për atë periudhë. Unë nuk kam qenë mirë as fizikisht as emocionalisht. Jo, pse performancat e tua kanë qenë shumë të bukura. Po flas unë si ndihesh ti vetë mas lindjes. Mm-hmm. Unë jam një natyrë që mundona shumë e mshef emocionin atë që e ndjej për një me. Okej, okay, më i me kajt, po unë nuk e thëmë që kam. Unë emocionin ta me shprej veç me lëtë, edhe e shprej veç në kongë, për që ata kongët e mija janë që ashtë të qysh janë, se e thëmë që kam të kongët e mija. Periuda që unë mora pjesë në Dancing with the Stars dhe që e pranova për me marë pjesë të dancing, që unë ishte 4 mujsh e gjysh. Shumë e vogë. Edhe realisht ishte një... I thash vetës po fef, merë pjesë, një për vetën tane, dy për mi të regu
njerëzve që ti nuk je negative, sot që të kanë bo njerëzve që ti je negative, edhe tre, për me e sfidu vetën, qysh unë e du me e sfidu vetën, edhe qysh unë zakonisht marrë shumë sa në përsi për me e sfidu vetën. Nuk e kom problem unë ashtë a fitoja, a dale dyta, a treta, a katërta, rëndësi ka që unë me shku dhere aty naltë. Mas në na, kush e meritën është ja lejmë së vranit. Në formatet të tila, në fakt që të shojmë gjithmonë vëndrin e dytën brapa, nga finalistët që tjenë gjithmonë të mërzitur, gjithmonë me reagime shumë të këqija, dhe unë po e tregoj këtë në after party në Dancing with the Stars, Fifi ishte majt tavolinave duke festuar, ishte shumë e lumtur, asnjë lloj problemi se nuk ishte fituar. Po, isha e lumtur se nuk kisha kur par probleme me këtë gjë, a kupton? Po. Isha... Unë e kisha pregatit me marrë pjesë në një konkurs, vipash, kam e tregu vetën në një profesion tjetër që s'ka të bëj fare me mu. Okej, unë mund t'jem sa dushe kërcyshme, po unë në balet s'kom studiu, unë kom studiu për teatr. Edhe e rëndësishme është që unë jam mora ma të mirat ati spektakli, unë jam mora realisht ma gjina sa i skene, mu m'ka bo mu një jashtë zakonisht shumë mirë, eri ktheva vetës një vlerësim këgja të madhë që ajo postpartum, ja të mujtë e para më kishin bo me hup rrugës pak, edhe jam shumë falenderuse. Edhe ne po të. Qëpar të ndodhë me ty sot? Qëpar ndodhë me ty sot? Kemi projekte të reja, kemi gjërat të reja nga Fifi? Po, bile, unë mu sot më delë konga e re, garant ka dalë. Kemi sot këngë të re? Po, mundësisht ka mundësi që edhe ka dalë, nuk e di sa është ora? Okej, shumë mirë, pas ka dalë kënga. Ka dalë? Po. Po, prisa do të dëgjoj të re këngë. Dhe në publicitet do të dëgjoj këngën tënde të re, po tani dua të shijoj këtë këngën tjetër që do na këndosh këtu. Po, ma tjetër. Budalla, titullohet kënga, dhe pyetja ime është pse të gjitha këngët e tua janë me budalla, psikopatia jote. Me qa kemi tjetër? E ka dashurin e dhushme si unë, mi që ka s'ka si që... Një dhe që e unë ashtu e ka në këtë. Manjak, qa ka tjetër që ti nga të fjallë këshë? Se ti shkuan vetë? Tashi, unë thjeshtë i përdor fjallë që na i përdorim në përditëshmëri në tekst. Unë gudzoj me i përdor fjallë ndodhë përlash me motër, përlash me vla, përlash me... dashurin me... Edhe të shpëton aty njërë edhe të shpëton një ko budala. Pse më të me përdorën një ko budala kur në them për një me... Ta përdorësh me, ta përdorësh ta një direkt. Fifi! Bongodet. Agresiv, je, agresive jam. Hipokrit pa limit pëse po mlëndon. Apo të shion pëse po lëngzon. Kur po thom lem rahat pëse s'po m'kupton. Diferencë në mendime kena. Divergjens shumë largë me kilometra. Nuk e dit pëse s'kuptohë më sy. Jen janë këtë histori unë e ti. Butala, trego eshte me mu. Sa butala, pëse s'po din me mru. Shkurën shuj sa putala. Aman, pëse mbohesh dushman. Me shpirë si katran. Amun e shaman. Me qeter man. Shumë drejtë që më uren. Ndak nëj heras nuk më pren. Rënë se më do vërtet. A vreq për autoritet. Se di jo. A, butala. Trego eshte me mu. Sa butala. Se s'po din me mru.
Me miqtë e mi të kësaj mbrëmje, por do të na shtohet edhe një tjetër. Tani ai është moderator, ka qenë edhe ai pjesë e Big Brother por para shumë vitesh. Ka qenë edhe model, ka jetuar edhe në Itali, por tani e kemi këtu në Top Channel, pjesë të familjes. Vjen tani Arjon Muça. Mirëse Arjon, mirëse erdhe. Të ftoj të ulesh? Shiko, se mund të dukem kështu pak alegro, po duke pritur është gota e katërt kjo. Ashtu. Pihet e tande mbrapa, jo vetëm këtu në studio. Arjon, si të duket këtu? Si ndihesh? Është më ngrohtë se sa te Shqipëria Live? Ngrohtë si temperaturë thua apo si atmosferë? Si temperaturë dimne që jemi ngrohtë këtu, nuk buajmë fare nga kjo pjesë. Atmosfera është shumë pozitive dhe biseda ishte shumë e këndshme sepse po ju ndiqja. Në disa momente doja madje të ndryja, por që ja. Për shembull, që ti ke patur shenja kur ke qenë në Big Brother para sa vitesh i bie? 14-15. Para 14-15 vitesh ka qenë. 2009, tak, kështu që nuk e di se sa vite i bie, 2015. Po 15 vjet. Ishte një Arjon tjetër, një i vogël. Sa vjet ke pas atëherë? 24. E po, kaq vite kanë kaluar, po unë të Arjonit them gjithmonë, për Arjonin vitet nuk kalojnë, farë, është e njëjta fytyrë gjithmonë. Prit ta kujtojmë çka si ka qenë Arjoni. E mirë, kam dëshuar. O, bebi vogël. E, ta më bebi vogël. Njësoj, mojë, është një këtë si ku ka lënë mjekë të dhe. Aty kam që 24-25 vjetë, shkëti me të bukra. Nuk e ti ku e keni gjetur të fotografinë, se ndoshta asë në internet nuk është më kja. Ne googlojmë për çdo lloj gjëje, po jo të googlojmë vetëm në Google. Jemi që ta ndihmë. Arkiva e topit. Po, nuk kam ndryshuar shumë, sepse jam edhe munduar, borë. Gjitha, thot kam tentuar të kemi jetë shëndetshme, me ushqim, edhe me mënyrën se si jetoj, jo vetëm se çfarë ha, po edhe tek aktivitetet që bëj sporti, apo edhe qetësia shpirtërore të ndihmon shumë për të vazhduar e për të qëndruar i ri. Nuk kam bërë ndonjëherë punë të rënda, të jemi sinqerë, sepse ti e di që puna e rënda, po situatat vështira në jetë do as do të plakin. Kështu që kam pat një jetë të qetë, një jetë të rregullt, e cila ndoshta më ka ndihmuar për të patur edhe një dukje edhe një pamje goxha rinore. Po pastaj mos tarojmë edhe genetikën e mamit, se ta përshëndesim. Andej Gjana. Edhe ajo ka qenë një surplus. E, disi më duket tani që po flisje, më duket tamam sikur ishte te Shqipëria Live edhe po flisje në emisionin tënd. Kaq shumë është bërnjëshme ty ky program. 100%. A duket sikur është programi yt i preferuar nga gjithë programet që ke bërë në karrierën tënde? Atëherë, duke llogaritur që në 2009, domethënë un lind në top, që do thotë Bigu lind në top, mbas Bigut u moderoi me të ndjerën në Wedal Sayed, një eksperiencë jashtëzakonshme edhe me regjisorin që kemi aktualisht, Redin e përshëndes. Mm-hmm. Një eksperiencë shumë e bukur. Spostohem dhe largohem nga topi për disa vite dhe rikthehem po prapë në Top Channel, besoj në një nga emisionet më të rëndësishme që ka topi, të aktualitetit, emision që me shumë kënaqësi e pranova si ftesë dhe le të themi që mund të jetë maja e karrierës time. Nuk kam bër asnjë gjë tjetër deri më sot që të ketë vlerat apo të komunikoj kaq drejt për drejt me publikun siç është Shqipëria Live. Po më pëlqen edhe kjo që thuaj, që në top nisi gjithçka me Bibun përpara shumë vitesh dhe sot maja e karrierës tënde është pikërisht këtu. Po sot jemi një status tjetër, ndryshe nga fillimet e tua që ishe pjesë e Big Brother. Nëse do të propozoje sot të bëje Big Brother, do ta ribëje? Sepse je VIP sot mund të jesh te Big Brother i thjesht. Do të ishte stil shumë e madh. Unë besoj që nuk ka person në këtë botë që për brenda, po ndoshta edhe mund mos ta thot, por për brenda nuk do të ishte kurioz ta kishte një eksperiencë të tillë. Si VIP, si jo VIP, sepse është një sfidë e jashtëzakonshme. Ti jesh në një ambient të kufizuar me njerëz që ti nuk i ke zgjedhur, por ti kanë zgjedhur. Nuk e di ç'të them. Në këtë Big do ta kisha patur shumë të vështirë. Personazhet janë shumë të fortë, karizmatik, dhe nuk e di nëse karakteri im do të ishte në 100% në përputhje edhe me karakteret që janë aty brenda. Unë kam arritur një maturitë të caktuar mbas shumë vitesh eksperiencë dhe mund të them që do dija shumë situatat i menaxhoja, por shumë të tjera nuk e di nëse do të isha i zotit i menaxhoja. Po ku ndryshon Bigu që ke marr pjesë ti nga Bigu që është sot? dy dimensione të ndryshme. Flasim për Big të disa individëve të cilët ishin në të asaj kohe
të panjohur. Djem dhe vajza që sot një pjesë e tyre vazhdojnë të jenë pjesë e televizionit, kështu që do thotë që disa merita kishin, topi dinte që aso kohë të zgjidhte të personazhet. Do mos harojmë që kemi regjisor Bjordin Mezinin, kemi personazhe të tjerë të cilët punojnë televizor, Qetësori gjithashtu fituesi atij edicioni. Kështu që ajo ishte ose ky ishte elementi që e bënte të veçantë, që ishin të panjohur dhe më pas u bën në thonjza VIP apo personazhe publik. Kësaj here, duke qenë se janë VIP, kanë shumë për të humbur, por gjithashtu dhe shumë për të fituar. Mos të harojmë që kryefjala e të gjithë Big Brother-eve me personazhe jo të njohur ka qenë Unë jam vetvetja. Dërkohë që sot është ndërruar Kjo është loja ime. Që do thotë ka ndryshuar Bigu, nuk ka ndryshuar vetëm vetëm koncepti i formatit, por ka ndryshuar edhe publiku. Edhe publiku që është atë Big është rritur, ka ndryshuar dhe nuk besoj se i njëti format që është transmetuar para 14-15 vitesh do të ishte i do të se njësoj sot njësoj dhe do kishte të njëjtin interes si sot. Nuk mendoj që në fakt publiku është rrit. Unë mendoj që Big Brother si koncept është reality show dhe ti dush me hidhe dhe me jetu çashtu të qysh je dhe jashtë dhe është Big Brother është vendi ku njerëzit kanë me të pa ty në 360 shkallët e tua. Te Big Brother 2-she, pak, për te 3-she, kështu frikshëm fare, të gjithë e kanë mbërojat, edhe asë njani nuk e ka të regu vetën e tyne në 360 shkallet e vetëa. Jo, digjone që ato dojë, ma jo ka tabelën e strategjisë në shpi. Si do të regoj vetë vetën? Kjo më bërë i dojë, kjo më bërë i dojë. Jo, i kam për të dyja, i kam për të dyja. Po, kam për të dyja. E ke të reakshin e parë, që mundu është mëzhefësh, po mas të rejove të denë origjin, mas të po prapë. Këtë vit unë po shoh që shumë personazhe e kanë atë edhe nga dhe nga eksperjenca se do të luajnë brenda, unë mendoj që një ndër personazhet mendoj që një ndër personazhet që kanë mburojën më të fortë dhe më të lartë nga personazhet që janë brenda aktualisht është Roza. E cila e thot her pas here un këtu brenda jam një karakter mediatik, nuk jam Roza. Dhe realisht nuk e thyen në asnjë moment. Ne kemi përjetuar festë. Për një sekondë njerëz, më kthye analist lojën në Big Brother. Okej, na falni, na falni. Është tjetër. Më falni. Është tjetër emision. Është e bukur ama. Një sekond. Tani për një gjë bijem dakord që si Bigu atëherë, si Bigu tani gjithsesi vëmendjen personazheve ja jep shumë të madhe, edhe atëherë ka qenë një vëmendje shumë e madhe dhe mbaj mend Arion që pas daljes së nga Big Brother u konsiderove në botën e showbizit si një nga djemt më joshës të showbizit. Ishte gjëja më e bukur kur shija dhe prisja mediat e shkruara, shtypi shkruara së kohë që ti e di është një. Ishin gazetat, ne prisnim të shtunën, thashë theme dhe publikimet apo ishte e bukur kur shije renditjen. Ja kur janë 10 djemt më simpatik shqiptar në gjithë vetën. Tani llogaritë një djalë. Tani po me shumë sinqeritet, llogarit një djalë i cili vjen nga Italia, nga një eksperiencë si një emigrant si shumë të tjerë. Dakord me dëshirën apo me qasjen për të punuar në botën e medias, kur ti sheh që je atashuar me Blerim Destani, nuk e di, aso kohë sa po kishte dalë në treg Loriku, Ledri, Ledri ishte gjithashtu. Dhe ti je gjeje vetën me ata që kishe, ti ishe fan si tyre, do tani ishte kënaqësi shumë e madhe, mos të mohojmë, ishte një arritje maksimale, ti ndiheshe në një farforme për disa çaste si ata. Ha, që ata kishin një karrierë ndoshta 10-15 vjeçare. Po e komentuar gjërsisht në fakt, në atë periudhë shihesh se nga djemt më joshë. Që tani jam më? Jo më jetë, jetë. Je pa tjetër, po ka përshtypjen, nuk e di nëse duhet pyes më shumë pastaj. Në lidhje me? Në lidhje me jetën tënde personale, them të konsiderojmë sot një nga djemt më joshës, apo duhet i kursejmë këto lloj komentesh? Pyetja e nën reshta është nëse jam i lidhur me sa po kuptoj. Po edhe i lidhur, edhe i zgjidhur, edhe i lidhur dhe i zgjidhur, Lori Ksana prap një djalë joshës mbetet. E ke më të lajtë për Lorikun, ha? A ishi martuar dhe prap ku betre nditja i është prezent për shkongë. Kështu do t'jesh edhe ti, përveçse se mund t'jesh i martuar për shembull, apo i fejuar, apo i lidhur çështë. Apo bashkëton me dikë. Në të gjitha rastet prap djalë simpatik do. Po, ma zgjidh një opsion edhe ti. Të gjitha opsionet që ti. Sa nuk ka tregu kur për jetën personale Arion. Nuk do të flasë për jetën personale Arion. Jam djegur. E them me pastërti të plot, jam djegur. Mendoj që është më mirë kur historia jote personale është larg mediave sesa këto histori që ti ke pasur edhe mediatike. Nuk kam fituar dhe nuk kam marr asnjë benefit kur e kam bërë jetën time personale publike. Përveç pak klikime më shumë nuk merr asgjë bora. Është realisht një peshë shumë e madhe që i jep sidomos partneres kur nuk është pjesë e kësaj bote. Dhe kur nuk është pjesë e kësaj bote, përse duhet t'ia japësh një peshë të atill?
sidomos kur është ndoshta në një profesion i cili nuk i përket as pak, përkundrazi ku mundet i prish punë dhe është më shumë respekt ndaj privatësisë së tjetrit kur ti nuk e hedh privatësinë tënde tek publiku. Jo se unë jam mohoj publikut, sepse publiku nëse është në jetën e tyre të përditshme më shohim për krah partneres, po kjo nuk do të thotë që partnera duhet më doje mos të hidhet në Instagram. Edhe kjo s'do të thonë që ti mos më tregu ç'i lidh ose jo, ti mundesh më thon po jam, po s'e kam detaje fare. Po s'do tani pa bërë edhe një koment për ty në fakt, sepse edhe kur e dija të bën ftesën që do ishe pjesë e emisionit, u konsultova edhe me disa të tjerë koleg në korridoret e Top Channel dhe të gjithë kishin të njëjtin reagim. Ke Arionin, a sa djalë i mirë është ai, sa i përkushtuar në punë është ai, sa i rregullt është me oraret ai. Faleminderit. Jo, seriozisht më bëri shumë përshtypje që ishte në mas ky koment për ty, edhe është një vlerësim shumë i madh. E vlerësoj që edhe për te kamerave, për te ekranit. E vlerësoj me zemrën e dorë, ta them që nëse do ma kishe thënë në backstage, u ta kishe vlerësuar 10, e thënë në ekran, duke ja thënë dhe publikut, e vlerësoj 100. Të falenderoj shumë. E kam pakursim fare, absolutisht. Tani më shumë se jemi në fund të programit. Do më ndiqni me vëmendje, sepse unë kam këtu afër me disa pyetje. Okay. Për ju që janë pyetje me spec. Dhe ju do duhet... Ne nuk kemi eksperiencat mira nga këto pyetjet me spec. Se çfarë ka ndodhur më përpara? E ke ndjekur Bigun ti? Tani këtu duhet të zgjidhni me kujdes. Hajde fife para. Me shumë kujdes do zgjidhni dhe këto nuk do t'i hapni pa ju thënë unë. Hajt. Vetëm do t'i mbani në dorë zgjidhni. Këshill apo kërcënim? Është kërcënim. Okej. Kërcënim, mos i hapni. Zgjidh, po zgjidh. Zgjidhni. Zgjidha këtë. Zgjidha të shëmbetit. Kush do ta hapi e parë? Pelana Sarën me çfarë po bëhet mami? Sara ta hapi e para dhe do përgjigjet Sara. Se kisha dëgjuar isha te goda e tretë me sa duk. Çfarë lexon? E po. Jo. Çfarë lexon? Nuk e them, të betohem nuk e them. Çfarë lexon Sara? A ta kthej nga kamera? Ama ktheje. Ç'është kjo? A do të martohesh me mua? A do të martohesh me mua? Bardhi, bardh! Po të hapi, të hapi! Pi penaj, pi penaj! Okej, okej. Na e këshim përgatit që një kongë, në borën isha të përgatit këtë moment. Moj bora, moj, okej. Edhe dhe me tonë që nuk të ndosht me konë veç nona e filit një. Ndosht me konë edhe gjysha e disa nipëve, disa mbesave. Edhe gruja jam për jetësisht. Oh. Do të martosh me mua. Po, po. Po, po. Okej, ma vendosin një këtë atë pasur. Sara dhe Bardhi! Moj fora! Fora, wow, së të bjejti këtë! Nuk di, sa me thot, bora, falem të i shumë. E jam shumë e lundë, jam shumë e lundër Bardhi edhe për ty. Shumë urime, shumë urime. Më për të kështu më për të dyja. Urime, urime. Ure po dridhe, wow, ure po vërte kjo që... Në vërtet, me të vërtet. E ti një faqë që të fizikë që mënduar në një? E shatë të e mëndu këto ditë edhe ja thashtë se ide borës. Da që e kam një kujtje. Një sekundë, një sekundë. Jo, Bora ma shpjego pëse ma të vërtë të Bora. Bora të lutë. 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 Jam shumë e lëndër për ditë për ju të dy dhe dua të bëj një falënderim shumë të madh edhe për argëndarimin lunën që është gjithmonë pjesë e këtyre momenteve të lumtura si Bardhi edhe Sara. E kishim
Brenda në Dancing with the Stars në propozime shumë të bukura. Ja u nazaj. Ja u nazaj të gocave. Girl. Girl power. Girl power. Na lirë, faleminderit shumë për gjithë bashkë. Para të bëjë një pyetje, le të ardhë një herë. Si ka mundësi që unë e prita mos po vjen artisti po marr tëncët, po ja, ajo është ajo. Ne do të ndasim këtu tani propozimin e morën në dorë artisti si mjalt ti gjithë duat martohemi tek ti. Çka ke më motor? Nuk e kam para ditë. E kam para ditë. Kur do të vjen top? Po vite deri martu. Po pra. Po. Pri u spota unë e komendu shumë gjatë atë moment edhe ndave me burrë. Është ku shumë. Ja. Ja, po sport, do të bëj. Isha të menduam ja bu, isha të menduam ja bu na i prank, na diçka propozimin. Jo, më mirë që se ke bu, bën emision. Unë kisha plan në bukë të jotë. Fatalesh. Mos më pyet fare. Jam shumë e lumtur vërtet për ju të dy. Jam shumë e lumtur. Më vjen shumë mirë që edhe këtë emision sot e mbyllim me këtë moment të kaq të bukur na në fund fare patjetër që kryefjala duhet të jetë dashuria. Prandaj Pipi, faleminderit që ishe sonte me ne. Sara, faleminderit që ishe me ne. Faleminderit. Dhe gjitha të të faleminderit, Arion Mutra, faleminderit që ishte me në. Ne do të qemi sërish i avën ardhme me të tjerë të ftuar edhe shpresoj gjithmonë me emocione shumë të bukura, këtu në Cherry on Top. Deri atëherë, natën e mirë!